ku erdha në Shkup. Në Shkup, jo kam thënë, e ka të rëgu Shkupi që imdote në përmjet filmit, nga erdha prep, se mu lizetu, vetë ma stu, më thënë hajtje kur dush, po ka marrë me taku i Miki Shoktemin dhe Jago është, Lildoni, djali i të ndjerit duhet me thënë, po e, i të malet legjenca Grën Berisha. Dhe mirë, vetë ajë, njëse ke artë, njëse të na kena në planë me bëha disha, shumë malet bukur, ishalet ju pëlqen tanë dhe na kena marrë me qef, ishalet zot ju pëlqen edhe ju, po, s'kjartë me zot, jo, ashtë dhe diska, alle po s'ju pëlqen, a prepe kena doma në me bëha, shumë që nuk ashe, se kështë ta vetë marak. E ju, jo, është veç, tu me ju mbejnë vatë, veç pritni, pritni pak, pritni edhe pak. Gjeta, na kena në planë me bëha disha, shumë të malë dhe shpresoj. Shumë të malë, ishalet ju pëlqen tanë dhe na kena marrë me qef, ishalet zot ju pëlqen edhe ju. Ishalet po, s'kjartë me zot. Jo, ashtë edhe diska, alle po s'ju pëlqen, a prepe kena doma në me bëha, shumë që nuk ashe, se kështë ta vetë marrak. E ju, jo, është veç, tu me ju mbejnë vatë. Veç pritni, pritni pak, pritni edhe pak.